Operacioni i SPAK-i koduar Qafa e Helmit kundër kultivimit të lëndëve narkotike i nisur pak ditë më parë ka përfunduar mbrëmjen e kaluar. Do të lidhemi me kolegun Edison Vatnikaj për të mësuar më shumë detaje për këtë ngjarje. Kemi në një lidhje telefonike. Edison, të përshëndes, cilat janë detajet që vijnë nga operacioni i koduar Qafa e Helmit? Të përshëndes, Ikladi, jashtë quajtur Megaoperacioni është përmbyllur nga njësë strukturave të drejtisë, ku ishte nisur në fakt që prej orë të parë të mëngjesit të 20 shtatorit dhe ka përfunduar në orë të mbrëmjes së dieshme. Operacioni ka qenë i zhvilluar nga Drejtoria Hetimore në bashkëpunim me forcat e posaçme operacionale, forcat e ndërhyrjes së shpejtë në Drejtorinë Vendore të Tiranës, Lezhës, Shkodrës, po ashtu në lojë është futur dhe shitë bahaja, duke qenë se pjesë e përfshirës në aktivitetin kriminal ishin edhe punonjës të policisë në këto zona. Operacioni zhvilluar në fashë janë lëshuar edhe urdhër arreste janë lëshuar nga SPAK-u, pra nga gjykata e shkallës së parë për korrupsion dhe krim të organizuar, dhe pas hetimeve është dalë në përfundim dhe me akuzat ku kemi të bëjmë me trafikim të narkotikëve, kryer në bashkëpunim në formën e grup të strukturuar kriminal, prodhim dhe shitje të narkotikëve, kryer në bashkëpunim po në kuadër të grupit të strukturuar kriminal. Janë dhënë masat e sigurimit të personal arrest me burg për 9 persona, bëskar për Leon Drejtaj, alias Gjin Drejtaj, Leonard Kola, alias Nardi Kola, Yli Prenga, alias Pavlin Gjoni, Yli Veshi, Gjin Kola, alias Edi Kola, Alex Kadheli, Tanush Legega dhe Miri Rapi. Si dhe në kuadër kjo operacioni janë shpalur në kërkim edhe 4 personat të tjerë, të cilët dyshojnë të jenë pjesë e grupit të cilë merë me kultivimin, shpëndajnë dhe trafikimin e lëndëve narkotike. Po ashtu në kuadër të këtij operacioni, gjykata ka vendosur që të kontrollojnë edhe banesat të personave të arrestuar dhe tyre të shpallur në kërkim për të plotësuar dhe dokumentuar sa më mirë operacionin, ku janë edhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale. Në fakt janë 3 çese me fara kanabisi, një sasi erës dhe një automjet. Duhet thënë që ky operacion është në kuadër të operacionit që ka vijuar Qafa Helmit 1, i cili është zhvilluar në muajin gusht 2021 nga ana e Drejtorisë Hetimore, dhe si rezultat në atë kohë janë azgjësuar mbi 4000 rrënë kanabis sativa. Gjithashtu ka rezultuar që ky grup kriminal ka organizuar kultivimin e bimëve narkotike në Mirdit, në zonën e fshatit Arrës, Kaçinar, në zonën midis fshatrave Perlati Epërm dhe Lufaj, dhe në Puk dhe në vendet e quajtur Qafa Helmit, fshati Shkos, Gomsiqe dhe Plet. Po ashtu nga ana e drejtorisë, pra të si hetimi, cilët janë arrestuar më herët, janë shtetas, janë 3 shtetas në fakt, cilët ishin banor të si saj zonë, dhe cilë merë me kultivimin e lëndës narkotike. Gjithashtu shërbimet e policisë kanë gjetur në vëndi kopokryje dhe përpunimi i bimëve narkotike në mes të pishave në fshatën Gosmiqe e Plet të Pukës, ku sekuestruan 28.73 kg kanabis sativa që u gjetën në një vend të përshtatur në formën e kasollës të mbuluar edhe në plasmas, në mënyrë që edhe bima narkotike të ketë dhe faktor të duhur për të qenë sa më e sigur dhe sa më mbrojtur edhe nga faktor të jashtë, pra të qenë rrezet e djezë apo nga personat e cilët mund të kishin dyshime në lidhje edhe me këtë veprim tani. Sigurisht tashmë përveç drejtorisë ose SPAK-ut, cila po merret edhe me procedurat, pasi do të thashë edhe më sipër, kemi punonjës policie të cilët janë arrestuar në zonën e Pukës, dy të tre janë arrestuar, një është shpallur në kërkim, e ndërsa po vjen puna dhe për shpallur në kërkim të personave. Pra, ka një numër të efektivëve të dyshuar si të implikuar në kultivimin e kanabisit, përveç pra personave që janë arrestuar apo që janë shpallur në kërkim, ndoshta vijon edhe hetimi, por ka edhe një numër punonjës të policisë të arrestuar, të cilët akuzohen si drejt për drejt si kultivues të kanabis sativës në zonën e Pukës, po edhe që kanë ndihmuar kultivuesit për të mos u pikasur nga persona të tjera, apo për të dekonspiruar informacionet të cilët ishin nga drejtoria e Lezhës apo nga drejtoritë e Tiranës në lidhje edhe me zbulimin e këtyre rasteve. Sigurisht është një rast në të cilën tashmë policia ka kryer një punë të mirë hetimore, një hetim i cili është përdorë metoda të certifikuara për zbulimin e këtyre ngjarjeve. Do të thotë që edhe në kronikat e transmetuara në radio televizionin ora shpeshherë kemi ngritur dhe kemi ngritur shqetësimin për kultivimin e bimëve narkotike dhe kultivimin e kanabis në zonat malore të Shkodrës, Pukës, Lezhës. Ashtu si tashmë si rezultati punës është bërë dhe finalizimi i operacionit, ku është shuar në numrin
një numër të lartë arrestimesh të shpallur në kërkim të përfshirë këto dhe punonjës policie. E qartë, Edison, të falenderoj për gjitha këto detaje të përcjellat drejt për së drejti në studio, punë të mbarë në vijim.